Po një dolli, çfarë bën ti? Një dolli për qefin tat ose për qefin tim, i ngrej një shet, ja unë ta kem rakine, them hajde ja shëndeti jote dhe nëse je martuar të trashëgoj, nëse si je, inshallah martohesh edhe kaq. Ali, Mu më ke vetëm për gjë për kjo të ri. më thuaj. Gjithë jeni bërë me mustaqe që nuk u takon, se nuk e keni atë burni. Duhet i heqim në mustaqe? Për koktime, me thënë drejtë, me më gjo mua, Po. duhet i hiqni. Nuk u kanë lezet njëre para, edhe e dyta, me u shau unë ty tani me të sharë, që do mbesh më të? Do mbrasësh për mustaqet, e atëre të vritin. Si të vrisni më për mustaqe? Po të shaje mustaqet tjetrit? Tjetrit? Zyrë të koburë në... Ua, Po, kur ka ndodhur kjo? kur do shti, po ti thoshe babës tim, atë lavet, kishte Gjerman, po kishte Gjermanën që nuk të falte. Sharja më e rëndë thotë mirë, ja? Shumë e rëndë, për mustaqe. Jo, e vërteta kjo. Tani nuk ka nëjë se popullore është... Po pra popullore. Po jam me thënë unë ty tani... Ishtë mustaqe. Jo, të pjerë qo. Po a që ti, e që do bësh më tani? Ali. Jo, po që do bësh? Asi gjës. E pra, kurse atëre ishte... Ti thua të rinjë s'duhet kënë mustaqe. Në realitet s'duhet të S'duhet të kenë. Shiko, njeriu... Po Kristi, lë mustaqe? Jo. Një e i quni mathe i gocës madhe, me kishte lënë flokët deri këtu, si një abetin qiqi. Po, a i kishte lënë se a i profesori që i kishte dhe në shkollën, kishte vdek edhe i për shenjët e ati kishte lënë flokët. Kurse quni i gocës madhe, ishte në Greqi, edhe merdi mu, po erdhen të dy qunat, edhe i kishte lënë flokët deri këtu. Vajde, razile, dolla kja jo. Dole ke dera. Po ke dera, ja hapa dera, shikoj unë, nipi. Thash më rëgjës, ha? Thash për këtë radhë hyrë. Për herë tjetër, thash, kur të bish me këto flokë, thash nuk hapa dera. Për nder po. O, filloj të qa. Edhe mirë po ishin të dy vlezë. Qau. Po. Se për më thotë gjyshi që s'ke për ty ma. E mi më foli gruja të rëzëvërës, më në fund, kur herë dhe herën tjetër, tash është me maunet madhe bredh gjithë botën. Po? Njohe, edhe... Herën e dytë, kur herë? Kur herë e dytë, ishte qetë, ishte bo. Mi për kishte folër, edhe i vjerri, i gocës, edhe i kishte folër. Sepse, njohe, njeri me flokë të gjata nuk kemi, fis nuk kemi, po ti na line. A ke parasysh? Po do të thënë sepse do t'i kishe edhe mbas asaj. Pa më se jo të ritini shumë... Po ne kemi stilin ton dhe ti tani, që në ndërhyë të flokët. Te mustaqet në ndërhyë, te flokët po? Po shiko, nuk të bëj njeri të bukur ajo. Për të ndjekur Real People, bëni subscribe në kanalin tim të YouTube-it Flori Gjini.